Ata ishin djemë të rinj nga Kosova, me ëndra për liri, me shpresë të madhe. U nisën drejt i varit me mendimin se po shkonin në luftë kundër okupatorit, por nuk e dinin se po udhëtonin drejt vdekjes, se po i dërgonin në Kurdh, jo armiqt, por të vetët. Që në titull kur themi kur Shqipëria tradhtoi Kosovën, nuk flasim për popullin shqiptar të Shqipërisë. Nuk flasim për nënat, baballarët, djemtë e thjesht që kanë ndjerë dhimbjen e njëjtë me vëllezërit e tyre për te i drinit. Ne flasim për një regjim, për një udhëheqje komuniste që në emër të pushtetit dhe aleancës me Jugosllavinë bëri një nga aktet më të errëta dhe më të turpshme në historinë e shqiptarëve. Dorëzimin e bijve të Kosovës drejt thertorës së Tivarit. Kjo është historia që u hesht, që u mbyll në arkiva, që nuk u mësua në shkolla, por tani është koha të flasim, të kujtojmë, të tregojmë. Para se të vazhdojmë me këtë kapitull tragjik të historisë sonë, ju ftoj që ta pëlqeni këtë video dhe të abonoheni në Histori Epike. Kjo është mënyra më e mirë për të mbajtur gjallë të vërtetën që shumë kush u përpoq ta fsheh. Le ta dëgjoj bota zërin e atyre që nuk patën mundësinë të flasin. Viti është 1945, lufta e dytë botërore po mbyllet. Gjermanët janë në tërheqje. Por në Ballkan një tjetër luftë po ndizet, lufta për kontrollin e pasluftës. Jugoslavia e Titos ka synime të qarta, të vendos dominimin e saj në të gjitha trojet që i konsideron të vetat, përfshirë edhe Kosovën. Që në atë kohë ishte rrezik real për një lëvizje të fortë shqiptare për vetëvendosje. Në fund të luftës së dytë botërore, partizanët serb përfshirë brigadën e 27 serbe e rimorën Kosovën, një rajon me shumicë popullsie shqiptare. Lëvizjet e rezistencës shqiptare kundërshtuan kthimin e forcave serbe dhe malazeze. Gjatë kësaj periudhe, Shaban Poluzha, një komandant i shquar shqiptar i brigadës së Drenicës, fillimisht bashkëpunoi me partizanët shqiptar të brigadës së 6. Megjithatë, me hyrjen e mbi 60.000 forcave serbe në Kosovë, ndodhen incidente të shumta të dhunshme, duke përfshirë masakrat e shqiptarëve në Gjilan, Ferizaj, Dugagjin, Podujev dhe Drenicë. Poluzha sfidoi direktivat jugoslave të cilat kërkonin të vendosnin burra shqiptar për të ndjekur forcat gjermane në tërheqje në frontin e Serbisë në Serbi. Për sa kohë që brigadat serbe dhe malazeze mbetën të stacionuara në Kosovë, duke forcuar kontrollin e tyre mbi rajonin. Pas dhunës në rajonin e tij të Drenicës, Poluzha refuzoi urdhrat e partizanëve jugoslav dhe u kthye në Drenicë. Kur ra përfundimisht Shaban Poluzha me 21 shkurt të vitit 1945, Serbia kërkoi hakmarrje ndaj të rinjve shqiptar të Kosovës, për të parandaluar një kryengritje të ardhshme. Ndaj të rinjve që ikën në male për të mos pranuar mobilizimin në radhët e partizanëve jugoslav. Në këtë moment del në skenë Shqipëria komuniste e sapo konsoliduar nën Enver Hoxhën. Marrëdhëniet me Titon ishin të ngushta. Enveri e shihte Titon si një aleat strategjik dhe në një përpjekje për të fituar besimin e tij dhe për të marrë ndihma për ndërtimin e shtetit të ri komunist, Shqipëria u vu pa rezerva në shërbim të Jugosllavisë. Me një urdhër të prerë, mira djeme burra, të rinj e të fuqishëm, u rekrutuan me shpejtësi nën emrin e mobilizimit për çlirimin e trojeve shqiptare për të ndihmuar lëvizjen nacional çlirimtare të Shqipërisë me ftesë të Enver Hoxhës. Por ata nuk e dinin se nuk po shkonin në luftë për liri, por në rrugën e vdekjes.
Nuk u dhanë shumë shpjegime. Ata u grumbulluan në Prizren, të rinj, plot energji, por të paqartë për fatin që i priste. Kolonat u nda në 3 grupe, me 24, 26 dhe 27 mars, mbi 13.000 rekrutu nisën drejt Ivarit. Përmes teritorit shqiptar të qarmatosur dhe pa asnjë lloj shoqërimi mbrojtës. Në Shqipëri askush nuk i ndaloi, askush nuk ngriti zë. Por shumë prej atyre që i pan të kalonin ndjen një shqetësim të thellë, sepse këta djem nuk po shkonin në luftë, ata po qoheshin si dele drejt një kasaphanëje të planifikuar. Në Kukës, në Puk, në Shkodër, kolonat e rekrutëve kalonin në nheshtjen e rëndë të autoriteteve shqiptare. Kishte oficer që dinin fundin e atyre djemve, kishte njerëz që qanin në heshtje, por askush nuk fliste. Ishte koha e frikës dhe urdhrit. Kur mbërritën në Tivar, një qytet bregdetar në malin e Zi, ata u sistemuan në një ndërtesë të madhe, të njohur si monopoli i duhanit. Aty për ditë me radhë u lan pa ushqim, pa kushte, në mbikëqyrjen e Oznas, shërbimit famkeq jugoslav. Të tjerë u dërguan në vende tjera, në kazerma të vjetra ushtarake, u bllokuan në tunele për t'u asfiksuar. U ndan në vende të ndryshme për t'u dobësuar edhe mëtej, që të eliminohej çdo mundësi rezistence. Dhe më pas ndodhi ajo që historia do ta quante masakra e Tivarit. Një nga masakrat më të rënda kundër shqiptarëve në shekullin e 20. Më 1 prill 1945, në orët e para të mëngjesit, pa asnjë paralemrim, pa asnjë shpallje zyrtare, nisi kasaphanja. Mijëra djem të pambrojtur u qelluan me breshërim mitralozësh, u masakruan me bajoneta, disa u dogjën të gjallë, e të tjerë u hodhën në det për të zhdukur çdo gjurmë. Burimet jugoslave e quaj numrin e viktimave si 400. Burime më të besueshme e dërgoj numrin e të vrarëve në 2000 vetëm në Tivar. Sipas dëshmitarëve dhe hulumtuesve, numri i të vrarëve nga 13.000 shqiptarët e mbledhur kalon 3.000, me disa llogaritje që arrin deri në 4.300. Trupat e tyre u hodhën në det, disa u dogjën, e të tjerë u zhdukën në gropa masive pa emër. Ishin të rinj, ishin mbi nënash që s'morën kur më një lajm për fatin e djemve të tyre. Një ditë më vonë u shkarkua i gjithë shtabi komandues, i udhëhequr nga Gasho Markoviçi. Megjithatë, askush nuk u ndëshkua seriozisht. Njën nga të mbjetuarit, Azem Hajdini, ka rrëfyer Tmerin. Na detyruan të qëndronim të gjithë në një sallë të madhe. Pastaj filluan krismat. Brenda një ore të gjallët u përzien me të vdekurit. Unë u shtira i vdekur, u mbulova me trupat e shokëve të mi dhe kështu shpëtova. Por tragjedia nuk mbaroi aty. Edhe pasi përfundoi masakra, autoritetet shqiptare vazhduan të heshtnin. Udhëheqja e Tiranës nuk protestoi, nuk bëri asnjë deklaratë publike, asnjë kërkesë për sqarim. Përkundrazi, u përpoq të fshihte gjithçka. Dosjet u mbyllën, emrat nuk u përmendën kurrë, dhe viktimat mbetën pa varr e pa nderim. Pyetja që rëndon edhe sot është: kush mban përgjegjësi për këtë krim? Forcat jugoslave ishin ekzekutuesit, por a ishte Shqipëria bashkëpunëtore? Dokumentet tregojnë se Enver Hoxha kishte dieni të plot për marshimin e kosovarëve dhe për kushtet në të cilat po udhëtonin. Urdhrat për qarmatimin dhe dorëzimin e tyre ishin firmosur nga autoritetet shqiptare. Historianët janë të qartë. Kjo ishte një bashkëpunim i drejt për drejt mes shtetit shqiptar komunist dhe autoriteteve jugoslave. Enver Hoxha e dinte se çfarë po ndodhte.
Ministri i brendshëm i asaj kohe Haxhi Lleshi kishte djeni për çdo lëvizje. Koçi Xhoxhe, njeriu më pranë Beogradit, ishte zbatuesi i bindur i urdhrave që vinin nga Tito. Shqipëria zyrtare jo vetëm që i dorëzoi djemtë e Kosovës në duart e ekzekutorëve, por i ndihmoi ata të realizojnë planin deri në fund. Historiani Uran Butka ka deklaruar: masakra e Tivarit ishte bashkëpunim i hapur ndërmjet shtetit Jugosllav dhe atij shqiptar. Shqiptarët i dorëzuan vëllezërit e tyre si kurban. Vareza masive e masakrës në Tivar u zbulua pas më shumë se një gjysmë shekulli, me 17 shtator 1996 nga historiani Zekeria Cana. Tani më shumë se 80 vjet më vonë, masakra e Tivarit vazhdon të jetë një plagë e pambyllur në ndërgjegjen kombëtare, një akt i errët që nuk ka marrë drejtësi, nuk ka pasur asnjë hetim ndërkombëtar, asnjë dënim, asnjë kërkim falje publike nga ndonjë qeveri. Por pse? Pse Enveri zgjodhi heshtjen përballë një masakre të tillë? Përgjigja që jep historia është e ftohtë: për pushtet, për aleancë me Titon, për të siguruar mbështetje ndërkombëtare dhe për të ruajtur kontrollin absolut mbi Shqipërinë. E për këtë, Kosova u flijua. Mira të rinj u sakrifikuan si mish për top. Masakra e Tivarit u hesht për dekada. Në Shqipëri askush nuk guxonte ta përmente. Në Kosovë flitej me zë të ulët, me frikë. Vetëm pas rënies së regjimit komunist, dëshmit nisën të dilnin. Familjarët nisën të kërkonin të vërtetën, por drejtësia nuk erdhi kurrë. Askush nuk u dënua, as në Beograd, as në Tiranë, as në Prishtinë. Populli i Shqipërisë nuk ka faj. Ai vetë ka vuajtur nga regjimi i Enver Hoxhës për dekada, por është detyrë e brezave të sotëm që ta thonë të vërtetën. Të nxjerrin në dritë atë që u mbajt në errësirë për aq kohë. Të kujtojnë djemtë e masakruar, jo si numra, por si bij të një kombi që nuk duhej të vriteshin nga vëllezërit. Dhe ndoshta më e dhimbshmja nga të gjitha është se ky krim nuk është mësuar ende në shkolla, nuk përmendet në librat zyrtar. Brezat të tërë rriten pa e ditur se në vitin 1945, shqiptarët e Kosovës u masakruan me ndihmën e heshtur të regjimit shqiptar. Tivari është më shumë se një vend, është simboli një tradhëtie që nuk guxon të përsëritet, është kujtesë, është dhimbje, është paralajmërim. Por sot ne nuk heshtim më, ne flasim, ne kujtojmë, ne kërkojmë drejtësi, qoftë edhe nëpërmjet zërit ton, zërit të kujtesës. Ne jemi histori epike, aty ku e kaluara rilind. Deri në videon tjetër, qëndroni krenar dhe të vetëdijshëm për gjakun që rrjedh në damarët tanë.